Kryeministri i vendit Edi Rama nga salla e konferencave në Kryeministri kërkoi lirimin e menjëhershëm të tre policëve kosovar për bëri homologut hungarez Viktor Orban. Ai gjithashtu theksoi se nuk ka rëndësi debati në cilën territor u kapën. Është qartë që në të gjitha rastet tre efektivët nuk kanë bërë asnjë krim dhe edhe nëse do të supozonim që kanë shkelur vijën e kufirit, shkelja e vijës kufirit ka vetëm një përgjigje: kthimin e tyre në shtëpi. Rama apeloi edhe një herë Albin Kurtin të firmos paktin që ndërkombëtarët i kanë lënë në tresë, por duke cilësuar ofertën më të mirë, paralajmëroi se ajo nuk do të jetë gjatë si ofertë. Dokumenti i marrëveshjes është në tresë dhe mundësia historike është në tresë për të mbyllur një kapitull shumë të gjatë dhe dhimbshëm dhe për të hapur një kapitull të ri dhe për ta bërë Kosovën një vend të njohur ndërkombëtarisht, jo vetëm nga ata që e njohin sot, por nga të gjithë dhe edhe nga Serbia, që ajo marrëveshje që është në tavolinë dhe kjo mundësi e artë që është në këtë moment nuk është e thënë që të jenë aty përgjithmonë. Edhe Orban ka shprehur gatishmërinë që të bisedojë me palët për situatën, por shton se në takimin që ka parashikuar me Vučić, marrëveshjen do ta gjetë në shkruar. Javën tjetër do të jemi në një takim në Beograd dhe shpresoj që kjo çështje deri atëherë do të zgjidhet. Viktor Orban, vendi i cili është antar në Bashkimin Evropian, e cilësoi të turpshme procesin e ngadalë të pranimit të Ballkanit në Union. Europa nuk është në gjendje të mirë sot. Do ta paguajë një çmim shumë të lartë nëse nuk antarsohen vendet e Ballkanit Perëndimor. Duhet të ishte bërë dje, jo sot dhe jo nesër. Ne kërkojmë gjithmonë që Shqipëria të antarsohet në Bashkimin Evropian. Është e turpshme sa bashkë ecën ky proces i zgjerimit në BE. Rama dhe Orban kanë dalë në një konferencë për mediat pasi nënshkruan marrëveshjen e bashkëpunimit për integrimin evropian dhe për menaxhimin e burimeve ujore. Përballë mediave nuk munguan as batutat. Që mbretëresha Geraldine po të shikon dhe është shumë mirënjohëse në emër të shqiptarëve që ti je këtu.